Jemi sërish tek Ediela Jon, jemi rikthyer në këtë transmetim maraton. Ju falenderoj shumë për vëmendjen. Dhe doja të ishim bashkë në një moment i cili përkon me 10 vite largimin nga jeta të një artisti që e keni dashur dhe e doni, të një artisti që na ka dhuruar këngë të jashtëzakonshme, tekste të jashtëzakonshme, të një artisti që në fakt edhe pse nuk është fizikisht, muzika e tij jeton. 10 vite pa Dr. Florin, por shumë kujtime, shumë momente fantastike që kemi ndarë me muzikën e tij dhe të skuadrës së tij. Për të folur për këtë dekad mungesë të Dr. Florit, por edhe për të ndarë momente nostalgjie, emocionale dhe njerëzore, jam sot në këtë 10 vjetor të ndarjes së tij nga jeta me Alban Kondin dhe Landin. Mirë se erdhët, faleminderit. Faleminderit. Në fakt, kemi këtë tribut për Dr. Florin, artistin e Pako, i cili na ka dhuruar të bashku me skuadrën, me çunat, fitime dhe repertoar fantastik muzikor. Mirë se erdhët në program, relatoni çuna. Jam i bindur që nuk është e lehtë të flasësh në këtë 10 vjetor në një dekadë që ka fluturuar, por në një dekadë për një artist që ju e doni fort, për një artist i cili ka dhuruar momente të rëndësishme në repertorin e muzikës shqiptare. Alban, të falenderoj njëherë që je me mua. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që je tek Ediela Jon. Ka një energji shumë të mirë sa hyn ndjen, edhe për këtë do të falenderoj publikun, ty, bendin. Faleminderit për mikrofonin. Landi, faleminderit. Faleminderit që në program, e di që po ashtu ishe me angazhime të jashtëzakonshme, por që gjithë e kohën, sot jam i bindur do gjeje gjithmonë për Dr. Florin. Po, absolutisht. E ke bërë gjithmonë dhe e bëjmë edhe sot. Alban, një dekad. Një dekad. Sot jemi 10 vite pa gjysmën tënde, pa vllajën e shpirtit, pa shokun, bashortin, artistin. Si kanë qenë këto 10 vite mungesë pa Dr. Florin? 10 vite të vështira pa diskutim. Shpesh humbat e konotacion e kohës, nuk e kuptoj që ka një 10 vjetë. Në njërë më duket si kur është mungesa e gjatë sa një jetë, në njërë më duket si kur mungesa e ti është, ka ndodhur dije, në njërë më duket si kur është akoma. Dhe më thënë, gjithë rrugëtimi emocionali, një mardhënje që ti ke si vla, sa ajo është kryesorja, është e pas vëndësushme dhe pa perceptushme, në fjetën kohë. Cila ishte ndjesia e parë kur sot the 10 vite pa Florin? Nuk po them Dr. Florin e skenës që e donim të gjithë, po 10 vite pa Florin. Ndjesia e parë kur shikon, nuk është se ka të bëj shumë ke dita, data dhe kur bën 10 apo kur bën 9 apo kur bën 9 vjet e aq ditë, është the same, është e njëjta boshllikë që ke, është e njëjta zbrazëti që ke, është si ta them, këputët një copë shpirti që nuk zvëndsohet kur. Edhe... Pa thash, është... është e pa perceptushme, është e pa shpjegushme dhe zbrastia që ti ndjenë. Landi nuk gjenë njeriu për gjigje për mungesën e ti, por gjenë shërim për muzikën, për kujtimet, ti e ke jetën të ndarë me të, kujtime shpirti, bashkë gjithkohës. Nuk gjen fjalë për të kuptuar që nuk e kemi fizikisht edhe pas 10 vitesh? Për ne është shumë e rëndësishme që e kujtojmë në ditë të tilla, siç është 10 vjetori, por nuk duhet harruar që neve e kujtojmë çdo ditë. Domethënë nuk ka ditë që mos ta kujtosh, nuk ka ditë domethënë që ti ta kuptosh se çfarë personaliteti ka qenë Flori si karakter, si person, por edhe si artist. Pra, unë do doja të veçoja dhe thoja, a i ka qenë një person i mrekullueshëm, pa ka qenë një artist i mrekullueshëm. Pra, ato të dyja shkojnë paralelisht. E thash, nuk ka ditë, nuk ka skaje të vendit, por edhe jashtë ku unë shkoj, që njerëz të kenë pasur të bëjnë, dhe më thënë, ti thua si ka mundësi, dhe më thënë, saj i ku do ndodhur ka qenë edhe sa i ëmbël dhe sa i dashur ka qenë Flori me çfarë lloj kategori personash. Domethënë, nuk
ky është konstatim, nuk është vlerësim. Ky është një konstatim që do të thotë, jo të gjithëve na ndodh që të ulemi me një fëmijë, me një adoleshent, me një tritur, burr, vajzë, djalë, politikan, e ç'të duash vurim mbrapa emrin, që të flasësh dhe ta gjesh gjuhën dhe të komunikosh me të gjithë. Ai ishte një, domethënë, një person që mund të fliste me këdo dhe ta gjente gjuhën pa u bezdisur, pa u impostuar dhe pa u shtirë. Pra është faleminderit. Ajo që them, domethënë, dhe sa herë që sepse kur e ke kështu në përditshmëri është më e thjeshtë, por kur të vjen momenti para kamerës dhe për të folur gjithmonë ke një tharje goje që të ndodh nga emocionet për Florin, domethënë, e thash, nuk janë vetëm ditët e shënuara, por neve ja kujtojmë në mënyrë të vazhdueshme sepse ajo që kemi merak është që kujtimi i tij për veprat e mira që ai bëri të mbahet mend. Pastaj Flori ka qenë subjekt në art, ka qenë një personalitet dhe ka pasur jetën e tij në përditshmërinë e tij dhe nuk ka qenë domethënë i etiketuar apo i përfolur për keq. Pra unë jam shumë i lumtur që të gjithë e mbajmë mend për mirë. Ndajmë të njëjtën empati, kujtime të mira. Unë e kam si thua më shkthyer në dëshirë për të përgjetur çdo lloj forme që ta mbaj sa më gjatë kujtimin e tij. Kjo është mbasja e iku. Domethënë e mora si sfidë personale, si kënaqësi, si një mix gjërash. Që në fakt artistët janë të pa kohë, aq më tepër kur ata durojnë muzikë të jashtëzakonshme. Një prej tyre si e tani Rea Nu dhe banda e Diela Jon e kishin pak të vështirë që këngët historike të tre meshkujve që mbushnin skenën edhe na emocononin, ti përshtasnim në zërin e një zonjushe, si që është Rea Nu, por ama ne duam që sot Dr. Florin ta kujtojmë me gjën e ti më të mirë ever, me muzikën dhe shkrimin e ti artistik. Rea, momenti. Fillon ecëm, ku gjunjë të së të mbajnë. Ti qane brënda vetës qesh, për të mosu parë. Hey, je dërmuar ti tani po zvarritesh. Por ke kom të forta, ke filluar që të rritesh. Furtun ke para vetës, po mba është për sëriti. Se di, se shdo të thot, po ke rrugën në marëzi. Në mes mbaron gjithë shka, si një film që sa po pritet. Ky film po vazhdone, ty së të fshin do të më vitet. Të shtrëngoj, fort të prek të put, ti e di. U rrugën pra vazhdoj, po kam lot në sytë mi. Mëndem zemra që së të kam, po shpirt unë ty të kam. Shdo dit prap me ty linde, është paltej që unë jam. Më lerë të jem ti, nëse nesër zdo të jesh. Më lerë të shonë në sy, nëse sy nuk do të kesh. Më merë, më je fosë në rrugën ti me të di. Gjithë rrugë të zemrës ti me ecin, në qënë të di. Pra të tua dhe je, ku me të vojtë më të ke. Do të vije, do të mbaj shpirë, që sa dimja të shkoj te. Buza jote me ty pranë, unë e ti shim t'i kur.
kur përjetësisht të pandarë, ku qeshje, qeshje dhe afroshe praneje, flisje, humbisja, në putje, mëteje, rëmbeje, që një ti me gjithka ishim dikur, do të jemi pra bashk, kur, mësuaj kur, pati gjithmonë e cëm përku, jo nuk e di, por di që rrugë të zemës time, më trojnë të këti. Faleminderit. Ti e kisha me për këtë lipër Rean. E kisha me për këtë Rea këndoj të tre çunat. Rea këndoj të tre çunat. Sa ngarkesë emocionale ka pasur Rea, jo vetëm për peshën e muzikës, por edhe fakti që këndoj për të tre çunat të Atlantit. Dua të komplimentoj, dua të rokase edhe Geri Asanin, Klaus, Kevin, Arifion, Samuel, që do të kemi të tjera momente muzikore nga këngët e Dr. Floyd dhe të West Side. I dëgjon shpesh, janë aty këngët e çunave që dikur ishin konkurentët tuaj. Më tregon pak edhe këtë ndasin që Dr. Flori ishte West Side dhe ju ishit produkt 28. Po shiko, atë konkurencën nëse se kemi ndjerë shumë, se ne ishin shumë përfshirë, sidomos ai ke karriera jonë, po dhe edhe unë ke e çunave, mund të them që mund të jem ke 10 fansat e parë të Westside-it, edhe ëndra ime ishte gjithmonë që kisha grupin tim, të shpresha në formën time artistike, edhe Flori gjithmonë më inkurajonte dhe më jepte zemër. Që thoshte, nëse ke dëshirë të shprehesh muzikalisht, mund ta provosh, por mos kërkon ndihmë që të ti bëj unë dhe të vishti ta këndosh. Kështu që pas ka qenë sfida e vështirë me Florin. Si ishte ai si vlla? Por si një vlla artist që të jep të dorën, të inkurajon të ndoshta të trëmë të pak për atë botë që ti do të futesh, do fusë e këmbë dhe do ishe në këtë situatë muzikore. Sa support ka qenë për ty, praj sa ne nuk e dim si ka qenë si vlla artist? Qeko Flori, si vlla ka qenë shumë mërë më mirë se sa artist. Në gjithë formën që të jepe, të inkurajon të edhe... A i ka pas një veti që unë në kam vlerësuar shumë, sidomos kur fillova të rritesha dhe ti ka shoja gjërat më mirë. A i mori pozicion mentori më shumë se sa kuratori. Ishte njëri që të drejtonte dhe të jep të gjithë supportin që ti të shpreshe për atë që ndjeje, për atë se si duhet të ishe ti për para publiku. Do më thonë, a i kishe shumë të rëndësishme ke gjukimi që jep të mbi mua si artist dhe si vla. Pa diskutim që edhe kur tjetë keqë, letë jetë e vërtetë, është, mos bëj gjëra cila ti duhet i bësh, sepse kështu duhet. Ishim fëmi, kur mbyllnim sytë dhe ndëronim, sa shumë qeshnim me aqë pak sa kuptonim, sa shumë vraponim, sa shumë jetonim, sa i natë nësë mund të jemi më fëmi, e unë së mund të ndaloj ndjesin, si kur vidhe të takoj. Më ka marë madhi, më mungon çdo ditë, për gjithmonë vllai jot i vogël. Kjo është një kujtim në ato fotot bardhezi, në ato fotot që ruajmë, besoj tani më edhe me shumë dashuri, ka qenë gjithmonë aty Flori për Albanin, apo? Po, që mami thot që i vogël, palë sa u preka, kur ti i ke lindur, thot, nuk kemi pasur sfida të gjelozisë, ishe shumë protektor, edhe, si thush, tani e dim, se unë jam prind vetë dhe kuptoj se si janë sfidat kur fëmija bëhet gjelos për fëmijën, edhe që...
dy çuna dhe në shtëpinë tënde. Dy çuna në shtëpi, dy çuna gjithandaj. Dy çuna gjithandaj, dy çuna te Landi, Westside Product gjithandaj. Ka qenë shumë i dashur edhe pa kur farë ndjenjë xhelozie, do të thotë nuk ishte problem qofse ti i merre një gjë dhe ai fillonte të mërzitej që ti po ja cënoj atë. Mëru me Xhiu, mami thotë ti apo Flori, kush ka qenë më të merr i shtëpisë, ti apo Flori? Po, po, Flori. Më i vështirë. Flori. Më i vështirë. Çfarë mund të pesësh ndryshe? Landi, ne dëgjuam një nga këngët tuaja më të bukura që në fakt e një nga sepse të gjitha duken edhe tani më me mungesën e ti edhe si himne, si këngë, kolona që mund të vinë edhe nga çdo shtet tjetër i huaj, por ne për fat i kemi pasur nga ju, nga kompozime dhe realizime fantastike. I dëgjon këngët shpesh, këngët tuaja? Këngët më shumë i dëgjoj kur i këndojmë nëpër koncerte. Ka momente që bëhem nostalgjik dhe vendoj këngë specifike. Po kohët e fundit kënga që kam dëgjuar është kënga edhe për shkak të globalizmit dhe këtë disa vështësive që Shqipëria po kalon së fundmi, kënga Beso është kënga që kënga ngelje pa përfunduar nga ai. Edhe është në vërtet këngët faleminderit, këngët janë himne sepse domethënë po ta dëgjosh këngën Beso është fiks një këngë për realitetin ku po kalon Shqipëria tani. Ne kemi thënë shpesh me një tjetrin sikur ai paraprinte, sikur i ndjente kauzat sociale, aktualitetin politik. Të gjitha bashkë Flori sikur i kishte magjinë në penën e tij. Është një pohim këndvështrim personal, po nuk ka deri më tani një tekst që ti afrohet tekstit të Dr. Florit. Kënga është e Westside-it, po për sa i përket këngës Beso, këngës mbi gjithçka, këngët sociale, zemër thyer. Këtë për ta lidhur pak edhe me atë që tha Albani pak më përpara, Flori ishte mentor dhe Flori nuk donte të dinte se ishte i majti djath i kuq i mesit. Nëse ishte gabim, ishte gabim vëlla, për ballu. Dhe ky është një mesazh shumë i fortë që Westside ka shpunduar nëpërmjet Dr. Florit thotë gjithë kohës. Për ballu me të vërtetën, mua më duket sikur në shumë raste Shqipëria ose disa rreket mbahet shumë fort me thonë mbas fasadës, ndërkohë thotë mos na e thoni të keqen. Ndërkohë i madh është ai person ose vend etj. Që përballet me të keqen, nuk i shmanget. Dhe Dr. Flori ishte tillë, nuk i shmangej të keqes, problematikës. Ishte vllai, ishte kolegu grupit, kushdo qofsh. E vërteta ishte e vërtetë. Unë mendoj që kështu duhet të funksionojë. Në momentin që do të shmangesh të vërtetës, mund të përballesh me një problematikë më të zmadhuar në të ardhmen. Ne nuk e dim se si këto këngë hite janë bërë bashkë me Florin, me ju të dy, por edhe pjesë të tjerë artistik që janë bashkuar në rrugtimin tuaj. Ai ka qenë kërkues shumë, e merrte gjithë ngarkesën në tekste, ishit bashkë, orët që qëndronit në studio. Më trego pak për proceset që ne nuk i njohim, të Florit, të Mirit, e përshëndesim Mirin, nuk mund ta kishim sot, po është një tjetër gjysmë me shpirtin në këtë rrugtim. Çfarë nuk dimë ne për Florin në studio, me Landin, me Mirin? Ajo, unë kam thënë shpesh është i pazëvendësueshëm, po pse është i pazëvendësueshëm? Një nga arsyet që është i pazëvendësueshëm është sepse Flori ishte person që frymëzoi dhe për sa kohë që të kishte jetë, për sa kohë që bota të kishte jetë, ai do gjente momente që të spikaste ndaj nga ana sociale, ndaj nga çfarë lloj fenomeni që ato që ai dëgjonte ta përkthente në një produkt shumë të vlefshëm. Dhe jo rrallë na ka ndodhur. Jo rrallë në ka ndodhur që njerëz në thonë, ej, po kjo është historie ime, si ka mundur Flori pa mjojtur ta shkruaj në një mënyrë tjilë. Pra, unë besoj që ishte tip që frimzoj kolaj, ledzon të shumë, dhe shkruan të mbaj mënd edhe në për letra të qfar doshme, nda që letra suflaj që nda që në qfar të loj materiali, sepse atëre nuk e kemi pasur komoditetin e celular, e smartphone-ve, etj., që ajtë mundet të shkruan të një tekst, apo edhe të registron të. Pra, kjo është një pjesë e genialitetit të ti, por pjesën më të madhe të kohës duhet thënë ai ka kaluar në studio me Mirin, kryesisht në thonjza këto gjëmat edhe këto dhuratat që neve i kemi sepse ai ishte me Mirin më afërt edhe sigurisht me Albanin që e ka pasur në shtëpi. Pra unë kam qenë si tu e gjeja gjellën gjysmë të gatshme. Për më stonë të gatshme. Pra nuk ishtë se kisha në një input shumë të madhe. Ato inputin më të madhe i e merte nga jo që a i frimzoj, e diskuton dhe me Mirin ose me Albanin. Dhe pastaj
ishte i garantuar. Ne jetojmë në kohët digitale, TikTok, Instagram, sot çdo kush mund pretendoj që është i famshëm. Artificial intelligence, ChatGPT. Të gjitha gjërat edhe mund ta bërtasë famën e tij, por në fakt çunat kanë qenë më të famshëm se çunat, recital, pallat kongrese, sheshe. Jam kurios se si Flori ka perceptuar famën apo pushtetin artistik që po merrte Flori me çunat edhe me këngët, me përkrajen, çfarë raporti ka pasur dhe sa e ka ndarë ai që tani Dr. Flori peshon, muzika e tij peshon. Niko, Flori ka pas një bindje absolute për jo për suksesin, po për vlerën që do merrte vepra në kohë. Është edhe nëse kënga nuk do pëlqet sot, ti je i bindur që në kohë kjo do e marrë vlerën e vet. Se kemi pas, domethënë, shumë diskutime mbi materiale. Se do të thotë, po ti je pak më brenda këtij zanati, ti e kupton se si funksionon. Shpeshherë ti duhet i përshtatesh tregut, shpeshherë ti duhet bësh sa gjëra që edhe nuk i ndjen realisht, po e ti e kupton që tregu percepton dhe vibron në këtë lloj emocioni dhe ti duhet i shkosh afër. Dhe ai ishte radikal, jo për mos ta bërë këtë fiks, po thoshte që dëgjoj, një artist që të ngelet në kohë është duhet të jetë unik në formën se si e percepton. Jo ta marrin nga dikush tjetër dhe mundohet ta. Më fal Alban që të ndërpres, po ishin momente kur çunat këndonin pallat kongreses, në pallatin e kongreseve dhe jashtë, ishte turma njerëzish që ndiqnin koncertin. Janë momente këto që në 2024 nuk i shohim më të bëra nga grupe muzikore jo rejo që nuk ka, po nga artisti jashtë zakonshëm. Ndjesën në preva se të përvejt antaja, se si turma jashtë, Landi e mban mënd, ndiqte recitalin e West Side, tu jemi në palatin e koncerteve, themi ne tani më. Koncertet, po. Dhe pastaj përsa i përket tyre mediave sociale, se Flori ka kapur, po nuk ishte as Facebook, as Instagram zyrtar, as një gjë, domethënë ishte pak i shkëputur nga kjo. Do mbaj mend që në një moment unë i blej laptop dhe them vëlla mos shkruajmë letër, se po na humbasin copat, e ke këtu, u përpoqet 2-3 herë ta, o s'bo për mua, kjo ma hiq syshe. Jam mësuar me këtë stilin që shprehem lapse letër. Ka pasur ai nuhatje, bindi absolute për këngë që do të bëhen hite, që i ka pasur shumë afër zemrës dhe ka thënë Alban, kjo sa do dali, do marrë impaktin e jashtëzakonshëm. Ka qenë që ndjesitë e Florit për të thënë që kjo këngë do të çmendë shqiptarët. Nuk gabonte, na pik, po të japi rast, ka qenë kënga Çanakut, nuk e pëlqeja. Nuk e pëlqeje? Jo, kemi qenë studio të punuar dhe thëmë... Ç'është kjo? Jo, ç'është kjo, nuk bën, nuk të ri, nuk i nuk shof ty këtë gjë. Lehem, tha mu se s'pys më fare që bëjtha. Po deshe dilta, po deshe rinë studio, unë dhe bëjtë të gjonë. Okej, dhe shumë bëjtë, po për dhe state ke s'ka për të funksionu. Ky ka qenë një rast, rasti dytë ka qenë me këngën Kuka si Tirana. Në një gjënë studio thëmë. Më falë, ke guxuar, ke thënë ti për Kuka si Tirana, mos e publiko? Jo, mos e publiko. E di gjëzë material në pëlqeni, dhe më shuj bugur është, po. Shne ju dy populore, dhe thash, ku të diu, nuk më ri. Po. Jeni jashtë fizionomisë tuaj. Ishte dhe guxim artistik, nuk ka pasur momente artistika atë saj kohë që artistë muzikës pop të provonin pak edhe me folku. Në ishte riske edhe për Florin besoj atë kohë. Shiko, Flori ka qenë inovator, ke pjesa e perceptonte, e ndjente dhe i besonte emocionit dhe instiktit vetë. Këte kam vërre dhe kënga originale, kanë ngulmu shumë që a këngë të bëhet. E kuptonte që ky është një material që duhet bërë. Dhe mbaj mend diskutimin që bënte me Aurelën, që i thoshte, është momenti që kjo kënga duhet të dali, sepse njerëzit këtë lloj muzike po e konsumojnë fshetas. Ndërkohë një gjë që pëlqehet dhe kjo është e bërë bukur, nuk ka arsye pse mos vi në këtë lloj forme, se të mendosh Aurela, Flori, asocionin dhe po shtyni një material që Tallavaja ishte pak kështu si e anatemuar për keq në rrethet artistike, ishte risk shumë i madh. E bën edhe ajo. Dhe kënga sot është një nga më të dëgjuarat, më të kërkuarat e pak kohë. Një tjetër çmenduri e kohës e çunave ka qenë edhe Tirana e famshme, ndoshta Landi e kishte harruar për ta parë se kemi gërmuar në arkiv, po është një dalje me kryeministin aktual Edi Rama. Ta dëgjojmë pak regjia.
Një tjetër hymn për Tironën nga West Side, Dr. Flori 2003 është ky koncert, në konfirmojnë nga regjia. Uroj të jenë sakt, ku ju bashkoheni me kryetarin e asaj kohe, sot kryeministin e vendit tonë. Një tjetër moment kulminant në rrugëtimin tuaj, po. Ka pasur debate me Florin, me Mirin, atë duhet ta bëjmë, jo, si jo, erdi. Jo, jo, ma dje neve ishim shumë entuziast për momentin. Duhet thënë që kënga Tirona erdi, neve, si tua, shpatëm një sukses të jashtë zakonshëm në 2002 me këngën Mesazh. Po. Kënga jone parë si grup ka qenë në 99-ën, në këngë magjike ku kemi kënduar këngën Deluzion, një revolt për politikën e kohës. Teksti është shumë fantastik, dhe me thënë, të mendosh një djalë 20 vjeçar si Flori ka bërë atë tekstin Deluzion, është pa mund, thua, nuk ka mundësi. Kënga Mesazh na ekspozoi në mënyrë të menjëhershme. Ta dëgjojmë pak 24-ën aktuale, mesazhe të jashtëzakonshme për kohët që po jetojmë. I pa kohë duket, sikur është vllai yt, sikur ka qenë dhe është Dr. Flori. Ai dëgjoj, ai e predikon të që 20 vjeç këtë gjë. E vërteta është pa kohë. Çdo gjë tjetër është në konotacion asaj që thua, sot vlen, nesër nuk vlen, mund të vlen edhe mas 10 vjetëve, po mund të bjerë dhe nëse ketë bësh me të vërtetën, se këtu simi për të bë moral, po në fund fare, artisti duhet jetë i vërtet për ndjenjat e veta. Kështu që gjëja më e vyer që unë kam mësuar në raport me profesionin, kjo është për mështuim ardhënjës familjare, vlazërore, gjitha këto. Do të thotë një njëri që të thotë në hapat e tuat para, do të jesh i suksesshëm, po, mirë keq, bëj gjëra siç ndjen. Ajo do jetë çelësi suksesit për të dalë për tej. Por lajmi i ndarjes së Florit na tron ditë të gjithëve, e mbaj mend atë kohë, askush nuk i besonte, prisnim titrat në kronika lajme, shërbime informative, ai u nda fizikisht. Një moment i cili na shokoi të gjithëve, një moment i cili edhe sot Albani tha, bashkëliku ndihet. Çfarë më gon sot një telefonat nga Dr. Flori, në ato biseda të pafundme që bëheshin mes ju të dyve, një thirrje nga Dr. Flori, çfarë më gon sot më shumë? Po para 10 vitesh, ose të leta themi kështu që këto 10 vitet e fundit, të qenit artist i vërtet, i kompletuar, që pranon defektet e tua, nuk i fshiesh realitetit, thua atë që mendon, palënduar palën tjetër, të bashkohesh me vlerat, pa qenë pjesë e fasadës, kundër antivlerave, është shumë e vështirë. Do me thënë, këto shtodhe shumë si këto, unë ndjej munges në tregun e muzikës. Ka raste sporadike që mos themi, do me thënë, s'ka u esajde dhe shimë muzika mbarojë, se duke si fatalist. Por, përsa i përket figurës e Dr. Florit, përsa i përket mesajëve që a i dha, jo vetëm me USAID-in, po me këtë dojë që a i dha kontributin, qofte edhe një bised, një kafe që a i pati me i shok, me i mik, me një të njërë. Do me dhenë, ky mendoj unë që është boshliku, pra bota, si dojë që të vetë, gjithmonë do ketë nevoj për njërës të mirë, dhe këto 10 vitë e fundit, për figurat të tila unë ndjej shumë, nuk kam ku të shof të fokusohem, shof majtës, shof djatas, shof në muzikë, shof në artë, ka një çoroditje globale, dhe është një pjesë e munguar, një pjesë e munguar që nuk zëvëndsohet, nuk mbushet, nuk kompensohet, e thashe, vetëm e gjë që mban aktiv është kujtimi ti i mirë, figura ti, dhe mënyra se si të mund të bëjmë të njëjtën gjë, të njëjtën gjë në hapat e ti dhe në rrugtimin e ti. Pra, kjo është ajo që unë do të thoja me i fjallë. A i mungon si njeri në radhë parë, dhe pastaj si artist, etjere. Për një sheshë që mbanë sot emrin e Dr. Florit, ishte një foto e Landit me vajzën e pamë në mediat sociale. A i është, dhe dhe nuk e ka marrë vesh lajmin, jam djerë, si të shmë bire, sepse e para që një sheshë mbanë emrin e ti, dhe a që me tepër që a i sheshë është mu për bëllë shpisë ku ne emi rritur. Dhe të thotë që mu në kam vizualizuar, sigur ka ndodhë,
tani, ato momentet kur ti shijon suksesin e një pune të mirë dhe den dritare dhe ai shesh sot mban pikrisht atë emër. Dhe plus që edhe për komunitetin të cilin ai ka përfaqësuar dhe lagjin që është rritur, bën sens edhe si vendodhje. Plus që unë ndihem krenar kur djali im i madh që tashmë e kupton që s'pati mundësin ta njithë, po fillon e njef në përmjet muzikës edhe një shesh mban emrin e Gjagjajt vetë edhe kjo mjep i lloj satisfakcioni akoma më të madhë për të kuptuar që qa ka vlerë njëtë fund, në fund fare është ajo që ne lëmë mbrapa. Kështu që në këtë lloj konotacioni ndihem jashtëzakonisht krenar për gjithë shka mbarë ta i shesh sot. Ne do të shkojmë në një tjetër moment. Reja dhe banda Edi Lajon janë gati për një tjetër moment muzikor. Një tjetër moment që ndajmë së bashku tek Edi Lajon. Është një mosh me neve rejën, se të rëzikë s'kishe dalë me Florin dhe më mirin. E gjithë bota e një dy. Reja, fa në bjesi është të këndosh sot këngët e Dr. Florit, të West Side? Ne kemi, disa kohë që kemi filluar të punojmë bashkë, dhe sot është ajo parë që Giri më pyeti që ke thamë, ke emocione, se unë po dridhesha kur ulla. Kështu që nuk kam fjalë të përshkruaj. Një çmim i munguar, çmimet e para, çfarë raporti ka pasur Flori me çmimet? O, sa do doja unë të ishin të dy ata flisnin bashkë. Këngëtuaja i din të gjithë. Sa do doja unë të fliste mirë dhe Flori dhe shi bashkë me këtë pjesën.
E di do thua shmimi është publiku, publiku është etaloni dhe është e vërtet. Një përmbledhje do mendon. To janë klishe. Do mendon të bëj një përmbledhje. Dëgjon këto këngë, shumica prej tyre në festivale. Jemi në kohën kur të shifje një person publik në rrugë ishte ëndër, nuk e shifje, s'kishe shanse. Do të thënë edhe sikur ishte me lagje nuk e shifje më burrit, ose tillë ishte koha. Tani teknologjia të bajatos. Do të thënë ti bën 2-3 postime dhe thotë ikë Jolandon Alera tash se nuk do merremi me ty. Por atëherë do të thënë ti nuk e kishe këtë shans. Pra, ti shifje televizor, shikoje këngëtar, shikoje emra prestigjioz, Sander Gjoka, Aurela, tjetri. Edhe thoshe wow. Ja ku je pjesë në 99-ën e këngës magjike, je me të gjithë ikën e këngëtarëve. Do të thënë kjo, nëse u përmenda pak më parë, kjo ajka mungon. Do të thënë nuk ka një nivel artistik ku të gjithë janë super fuqi, të janë njëri më i fortë se tjetri. Ti futesh me hip hop dhe të gjithë shohin kështu, po ky. Nga doli. Po çera, çaj hanga. Edhe ti bësh pjesë e kësaj gjëje, ende këtë jep. Je ende i ri, ke pasur pa të forcuar muskujt, pa u rrahur. E shikon, do me thënë që je pretendent dhe rrugës nuk e kupton, ore, pse nuk e morën këtë çmimin, çfarë ndodhi, do me thënë? Pse hoqike dolin në vend 5, që janë këta artistë që të votojnë me 0 pik kur mileti shku në flokët, ore, që po ndodhë? Dhe në basë ti mësoesh me këtë, e kupton dhe thua, po e mira është jetre, dhe ke në kramë Mirin dhe Florin, mos i këndo çmimit, këndoj asaj që ta Albani, këndoj asaj të vërtetës. Një, këndoj publiku, dy, dhe në fund fare, pra sa do të tishmange mund të lishes, Westside është fakt, Westside është vlerësuar me të shmimin e 5 në këngë magjike me këngë në oqike, 6 ose 7 kratë tua do jemë ose, po, mire thash, mbi gjithë shka një vëndi 6, 7, 8, shrëndësika, pra kur nuk e kemi, do me dhenë, edhe kur kemi marrë çmimin më lartë që çmimin i vendit tret në radio televizionin shqiptar, edhe thojë morëm edhe ishim kështu na lëndëm pa një çik, na mirëm mirë. Domethënë e nda mendjen që çmimin do ta japi publiku dhe do ta japi koha. Që ja ku jemi shmimin sot, na e dha Rea sot, që u emocionua me këtë këngë fantastike. Atë emocionin nuk e blet dot. Kështu ka qenë. Alban, edhe në bisedat e tua, nuk e di nëse Flori e kishte me merak të pjesën që kur nuk morë një çim të parë, apo që... Jo, e kishte me merak se mërzit e Landi. Ka qenë një moment, jo, ka qenë kënga mbi gjithë shka. Edhe ajo erdi magjike në skenë, edhe ngrit perceptimi që do më dhënë do hynë të pretendente kryesore për ta fituar, hynë të në top 3 në këngë me pretendente për ta fituar. Dhe kur marrë nata finale, ose majme në qarë vëndi pozicionohen qonat, edhe shkëmbemi rastisht, do më tënë, shkëmbemi në koridor, si të është pa vënd takim, pa plani, thëmë, e më vare, më së mërzit. Në më s'ka malin tim, dhe për ikë ma i landin, thëmë. Edhe qeshte. E mërë dhe me sportivitet. Në fillim, më shaj që do të landi, që do më tënë, kur ti prek suksesin edhe e ndjenë që dashurinë e këtë madhe nga publiku, edhe ndjenë që vepra po deportonë, po qanë kufit, edhe ti fillon bësh fenomen, ti fillon bësh i kërkuar, i pëlqyër në shumë rrethe. Ti thu, pse mos vite punë? Edhe trofeu që ta celebroj këshu. Dhe në fillim, mbaj mënd ka qenë me këngën në oqike që e kam patë, jo të rëzuar, por jashtë zakonisht të ngarkuar për faktin që kënga nuk vajti për ta fituar atë kompeticion. Pasaj erdhe tia kam paqë që kam marrë me shumë sportivitet. Ja, jemi duke e parë dhe me siguri Sara më dimon pak edhe me audio. Më toni çfarë çmimi mund të ketë për Hold Chike. Ja, dëgjojeni pak. Sot është festa, unë i kam gjithesa, i edhe ti, bebi bugur, me të qita të vërteta me gjithë, që duar shumë natë me ty ta kaloj, të shikoj, të vështroj, as i fjallë të thonë gudzojnë, se ti vini vësh në faj, vetëm me një shikim, je në qëndër të vëmëndjes, je shpirti im, që të ka kryuar zoti, nga ndre të mija, men të mija më shkatoj fantasia, ty të kem një natë, një minet me këvajs do, shpirti im shumë të do, të bubi im të dëshiron, më shumë është të ngureshti, guftot më refuzon, e pishtë të syrit më shikon, pra formonet një arbon.
ton. E dua shumë po të pjesa më do ti. Qëri meri dhe ta eje po skuqim vet afshi. Pastaj unë dhe ti natë gjatë në një shtrat duke zbuluar njëri tjetrin fshetat tona. Pak nga pak driza qetësi ta thynte dëshire ndonjë ritme. Çike çike, kam bërë në një nga postimet e shumta, kam thënë që në dreq, domethënë unë e bëra postimin anglisht, ishte pak më rëndë se sa në dreq. Po domethënë për sa i përket kësaj pjesës dhe për gjithçka që neve po flasim sot, ishte merrni të gjitha trofet në dreq le të shkojnë vetëm më ktheni doktor Florin Mrapsh. Ka qenë një nga postimet. Ka ideja që ndatësh për të treguar mallin se sa më mungon mua, se sa i mungon vendi, se si e shohun si land etj., po edhe për faktin që trofet është histori që nuk ka vlerë, domethënë të gjitha vendet e para nuk e çbëjnë dot këtë që ndodhi, që kështu edhe sikur kishin nuk kanë vlerë. Në fakt nuk e vë fare në diskutim fuqinë e kujtimeve dhe të impenjimit të jashtëzakonshëm që Land i Miri, njerëzit që kanë punuar me Dr. Florin kanë dalë me publikun, por ne kanë një artiste që në çdo eveniment, koncert live, ndoshta edhe për fatin që ajo është gjithkohës live, çdo fundjavë me publikun, gjithmonë flet për Dr. Florin. Kush ka parë koncertet live të Aurela Gaçës, gjithmonë ka një moment tribut nga Aurela Gaçë për Dr. Florin. E fundit ishte në 50 vjetorin e saj, mos gaboj sërish, ajo aty edhe me smiqve gjeti një moment për të falënderuar dhe për të thënë të gjithëve që sa mungon Dr. Flori. Por në këtë takim sot, e çmoj shumë që Aurela ka dy fjalë për Dr. Florin, për Florin që ajo një, e shoj. Në fakt, unë nuk kam nevoj për kujtimore, le të themi, ose për në një ditë të veçanë për ta kujtuar Florin. E kujtoj çdo moment edhe kur jam në biseda me njerëz të tjerë në skenë, e kujtoj jo thjesht si bashkëpunëtor, përveç faktit që ka krijuar shumë këngë për mua. Por kam detyrë shpirtërore ndaj mikut që ai ishte. Disa bashkëpunëtor ngelen thjesht në ato status bashkëpunëtor. Por disa e kalojnë këtë pjesë, e kalojnë këtë, le të themi, vijën e hollë që ndodhet mes bashkëpunëtorit dhe mikut. Dhe Flori për mua ishte mik i shtrenjt. Dhe do ta kujtoj derisa të kemi jetë në skenë. Gjithmonë. Sa që kush nuk i ka njohur bashkë dhe kush ne kemi fat që Lelen e takojmë dhe e njohim, thot sa lidhje fort mes të dyve. Shumë fort ka qenë. Flori ka dashur Aurelën pa njohur personalisht, si artiste, si energji, si gjithë atë vrullin që ajo sillte në skenë. E thoshte kjo është artiste, kjo është unike, kjo ka një lloj energjie që mund pëlqen, që e ndjen atë dhe kush e njeh Aurelën, që e njeh tashmë një gjithë Shqipëria. Aurela është Aurela. Edhe ka një buzëqeshje e shpirti që e shikon që në çdo dalje të saj, kur them ajo, jo vetëm mburon nga shpirti, duhet. Eksakt, po, edhe gjithë publiku pastaj është në omazh. Domethënë në këto 10 vite në çdo skenë ne bashkë me Mirin, me Landin, kudo që është Dr. Flori, ka një omazh të gjatë, ka një krenari shpirti për vllajin tënd që s'është më i joti, por është i të gjithëve. Dr. Flori nderohet në çdo moment ku përmendet emri i tij. Dhe unë për këtë dihem jashtëzakonisht krenar dhe shumë mirë. Po Flori ka pasi veçanti që njerëzit që i donte i përfshin ai shumë në atë vorbullën e, domethënë i jep ai që pa filtra dhe sa doje s'doje, do më thonë, o do t'a doje, do t'a urreje, nuk isha rrugë mesën në të. Qëpa të regonë sot me shumë këshëri të këqunat e tu për gjagjin, për Dr. Florin? Qëpa ka të rëndësishme për të shkuar si një trashgimi artistike, po dhe njërzore për Dr. Florin, për Florin tuaj? Djalin ban emrin e vllajt, do më thonë, ka të njëti në emër, edhe pyetjet e para që e ka pas, pse kam këtë emër, unë kam fillu t'ja shpjegoj.
se sa e rëndësishme është për mua emri që ai mban, edhe se sa krenar dhe një lloj përgjegjësie ka për ta çuar më tek këtë lloj emri në I flas, po ai ka filluar ta njohë vetë nëpërmjet muzikës. Domethënë, nuk ka ditë që ai nuk merr telefonin dhe gjatë udhëtimeve që ne kemi makinë, që marrim shkolle, kodium pushimet edhe këto weekendet që bëjmë, që ai mos vë këngët e Florit. Dhe kjo nuk është e imponuar, nuk është një gjë që unë ja kam thënë dëgjoj babi sa të bukur janë, ky është xhaxha, jo fare, unë kam dashur ai ta njohë vetë në aspektin artistik. Ai tani është 8 vjeç, do shumë shpejt që unë filloj të flas për aspektin human dhe njerëzor, po sigurisht që kur të vi momenti unë do ulem dhe do t'i shpjegoj gjëra gjatë se sa për fuqinë e xhaxhit, të Dr. Florit, për Florin tuaj dhe Dr. Florin ton. Po. Ka ende gjëra që janë luajtur diku me zërin e Dr. Florit, është një pen ky, gjëra që po gatuheshin dhe mbetën aty, më trego pak si ka qenë ky moment I ndarjes fizike po dhe artistike të kujtimeve ose ruajtjeve që kemi ose jo ende me zërin e Florit. Për fat keq pjesa artistike nuk ka shumë, unë nuk e dija, domethënë të fundit e ka bërë Aurela me Stinën, një këngë. Po. Me sa kemi neve nuk kemi, domethënë janë mund të jetë ndonjë ende ndonjë kështu pjesës e papërfunduar, po nuk ka materiale si thua siç llafi vjen ka pas Tupac që I ka regjistruar dhe familja ose dhe të afërmit kanë mundur t'ja riprodhojnë në të shkurën. Me sa di unë dhe se po t'i kishe do t'i kishe publikuar, nuk kishim pse t'i ruanim, nuk ka me sa di unë në DNA-n time teksta apo muzika apo projekte të hapura dhe të papërfunduara. Pra sa I përket pjesës tonë I fundit si West Side është kënga besoj mbasikes së Florit. Ai është një mesazh shumë I bukur, po pjesë të tjera nuk ka se do të kishim zhvilluar. Ajo që kemi hasur si vështirësi është fakti që neve kemi disa këngë, domethënë Westside-in neve në për koncerte këndojmë vetëm pjesën si thua më të dëgjuar, po neve kemi dy albume, kemi edhe një të tretë madje të papublikuar. Pse? Sepse këngët e atyre neve kemi riprodhuar nga këngë të tjera të njohura të famshme. Tekstet janë komplet origjinale. Por ne nuk I kemi riprodhuar dhe nuk kemi mundësi të riprodhojmë, sepse ato nuk janë, po e them me termin që njihet teknikisht të hapura. Pra ata që janë, që merren me këtë punë, dinë se do të thotë hapura, pra nuk janë këngët në një mënyrë të tillë që ne mundet t'i ripunojmë, apo t'i rikthejmë, apo t'i ripërshtasim për kohën. Mbase teknologjia avancon dhe në të shkuara neve do kemi mundësi, sepse duhet thënë një diçka, pak por e sigurt, të gjitha tekstet atyre këngëve, janë shumë originale, shumë vërteta dhe shumë të bukura. Dhe unë e kam vetë si dëshirë dhe si ëndër që ato të mundet të rikthejmë për publikun. Që mund të ketë një ritakim tuaj, një recital, një spektakl dedikuar, jemi në kohë ku recitalet po shtohen më shumë në pat kongresesh, në stadium. Ka West Side një plan që mund të na bëjë gjithë bashkë edhe në omazh të Dr. Florit? Ne kemi diskutuar disa herë dhe kemi edhe jemi ulur, madje kemi marrë seriozisht për të bërë një recital. I fundit ngeli pezull për shkak të Ermetit në 2019. Dhe që atëherë jemi duke e parë mundësinë, por të shikojmë kur do piqen kushtet e vërteta, pra nuk duam të bëjmë diçka, nuk duam të bëjmë diçka të rrezikuar, për të kaluar radhën. Po, Alban. Ne gjykuam edhe këtë që ishte pak I parakoshëm. Në atë momentin aty. Do të thonë, ideja është, thamë, po I lem pak hapësirë gjithës, edhe kuptojmë edhe realisht se sa vibron pa çka dëshirës tonë edhe si tush asaj obligimin moral që ne kemi për ta bërë këtë në formën e një tjetër. Unë mendoj që sot më shumë se dje koha është më e mirë për ta bërë. Dhe çfarë vere që kur astisë në vendet e West Side-ve, shoh një brez që sot është 17 vjeç. Edhe më I vogël. Edhe para 10 vjetëve kur Flori ndroi jetë, ata kanë qenë 7 vjeç, 6 vjeç. I din këngën nga fillimi deri në fund. Kështu që tani un po flas për pjesën time, jam I bindur që po, duhet bërë. Që është momenti dhe duhet bërë. Ne plus që më fal, se ta ndërpreva. Për sa I përket a ka këngë pa publikuara? Se kam diskutuar me Landin, Fabi, që është vokalisti I grupit Produkti Se 8,
është shumë i dhën pas teknologjisë. Dhe i ditë ja e shkrep truni, gjenë carë disjet vjetra, dhe fillon edhe i rinder tonë, se si të ishin gjeras të... Fabi si Fabi, që është të mërshëm për teknologjinë. Dhe aty ka gjetur këngë, demo e në këngë pa përfunduara për publikun që se njef, që ka në Zëre Florit. Që që ja, Landi, pas kemi, ta kemi ruaj të surprizë. Po, unë për data është më dijen intime dhe nuk e di a janë të hapur dhe se si mund të përpunohen dhe të ripunohen. Dhe neve kur nuk i kemi bërë gjërat, si që dalin dhe që dhe thonë do bëjmë hit, sigur dhe thonë do bëjmë grosh. Edhe do dalë të shqie dhe do bëjmë namin. Po, do bëjmë një këngë shumë, ose e erdi kjo stina duhet bëjmë të këngën. Me Aurelia Gacin. Se bëri Flori me Aurelia dhe gjithë, do bëni një originale dy dhe se bën kur. Me Aurelia Gacin, e kemi pasur kontaktin e parë në 99, në basë këngës Deluzion, Aurelia erdi së kuna njifte për një jetë, pra për të vijuar atë që tha Albani. Edhe tha, juve jeni fantastiki, jeni djemë me cilët juve duat punoj shumë të lumtur që po takoheshim më në fund me Aurelia Gacin. Dhe ai ka qenë takimi i parë, po dhe për kujtesë të publikut kënga është bërë, kënga e jon bashkëpunimi me Aurelin është bërë mbas 10 vitesh. Pra nuk do të thotë që do presim 10 vite, po neve presim për momentin e durr, për momentin rrethana dhe gjitha bëhen pas. Kështu që ka edhe një gjë tjetër, son këtë diskutim ha shpesh mes artistëve, edhe sa herë takohemi në studio thonë çka ka të publikuar. Përgjithsisht artistët kur futen studio, bëjnë disa këngë. Dhe me styre përzgjedhin ato që duken më të mira, më të përshtatshme, për të lançuar. Flori, si unik që ishte, si ndryshe që ishte, si formën që e sillte, që shumë precizë dhe konkret, kur hynte e përfundonte. Domethënë, rallë ndodhte që një këngë të ngelen mes rrugës dhe të digjej si material. Pra versionet më të mira ne kemi publike dhe janë lançuar. Po, dhe kjo është arsyet pse ne nuk kemi shumë demo dhe nuk kemi shumë material të papublikuar. Sepse shkonte deri në fund. Punës dhe materialit duhet bër, duhet bër. Jemi gati sërish me Rea Njën edhe me bandën. Alban, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit Ermal. E çmoj kohën tënde. Landi, faleminderit shumë që erdhe. Doja shumë të kishim sot në këtë 10 vjet pa Doktor Florin. Një tribut televiziv, i lumtur që ndalla me Çunat, me Mirin, me Kujtimet Tuaja, Aurela, faleminderit. Ndërkohë jemi me këngën e fundit të Reas. Doktor Flori, jeton, muzika jeton, kjo është fitoria më e madhe. Ne do të takohemi të dielën tjetër, sërish së bashku në ekranin e televizionit publik shqiptar. Doktor Flori, muzika jeton. Testime më mungon Stua të pranoj, për e pranoj Nuk jam, nuk e, nuk e këtisoj Një trupin të moftohet në këtë nam Ku jam priket e tuat të më ngrohim prap Tani nuk jam, nuk jemi ne Safto të në, safto të Dua të shohë, të syrë të trëmbu Dua të putë, buzën e që më ndur Dua të shohë, dua të kutë Tua
aftotë natë, sa aftotë natë.